para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Albinako, para disa ditësh, u bë pjesë e shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Deri tani, ai është një personazh mjaft i kujdesshëm dhe me sa duket po e bën lojën e tij në mënyrë perfekte. Së fundmi, ai ka zbuluar se prej 4 vitesh është një lidhje dashurie, por pa dhënë detaje se kush është vajza që i ka rrëmbyer zemrën. Ka qenë Graciano ai që ka përmendur emrin e saj, duke zbuluar se quhet Dori. Dyshohet se partneria e tij Dori është balerinë në profesion, njësoj si Albi, dhe është disa vite më re në mosh. Ata të dy punojnë së bashku në Akademinë e Kërcimit që Albinako drejton.